Brahimi në spitalin e Gjakovës. Nuk dihet se çfarë i ka ndodhur ish banorit të Big Brother VIP Albania, por ai me nota humorit thotë se do t'i bëjë reklam kësaj urgjence, si qënë ka super. Pyetja lind, ai ishte te koncerti Luizit me qënë se qënë ka në Gjakovë, apo i ka ndodhur diçka te koncerti i Luizit, ndonjë incident i cili nuk është publikuar në rrjetet sociale ose diçka më e rëndë shëndetësore të cilën tani nuk ka dashur ta ndaj me fansat e tij duke mos i bërë më tepër merak. Por fakti që ai ka treguar kaq, ndonse ato i ka bërë të merakosen dhe të shqetësohen për shëndetin e tij. Të shpresojmë që çdo gjë të jetë. Me që jenë në bëhet reklamash, këtë reklam shkojnë për urgjensën Gjakovë. Erdhe të po të nevoj për një surëm, infuzionit të ushim të. Sa erë që të keni nevoj, kontaktoni, urgjensa Gjakovë, ju mirë presim.